për t'ju respektuar juve. Ndërkohë që gjithë shpjegimet duhet ja u bënte rektori dhe dekani, që që ditën e parë i kam thirrur dhe i kam sqaruar që nuk ka asnjë arsye për të bërë protesta, sepse nuk ka asnjë urdhër që juve të dilni jashtë. Dakor? Është një vendim i kësaj. O, zotri. Zoti kryeministri, më falni, unë jam pedagog i ri. Duket juve e drejtë që të dalë gjeologjiku nga ajo godinë që nuk e di. Unë di prezat e rrëmë që kanë bajtur gur nga 50 kg dhe 60 kg në kurrit dhe të vi. Jo, jo, nuk është propagandë. Unë neve pikërisht e kemi mbajtur politikën larg kësaj për të mos u bërë mjete propagandë. Por ama dakord. Në cilin vend të Evropës zhvendosen universitetet për institucionet dhe të vi pikërisht ajo drejtësi që gjithë bashkë duam ta luftojmë. Me përcjella kulturë që kemi marrë për fakt të fakultetit gjeologjisë është monument zoti kryeminist. Monument. Është pjesë e memorisë. Ju falni. Unë dola, nuk kam nevojë për këto fare sepse jam shumë i vetëdijshëm. Jo, ju po do të dëgjoni. Jo, nuk kam nevojë për këto fare. Dhe kur të ndigjosh mua, do e kuptosh që nuk kam nevoj për këto. Jam të nevojsh me këto fare. Jo, për stilin që përdojrë që ingin dërruar në pjesën tua. Po nuk kam mundësi të flas se kam lënë lejen e qeverisë, dalë të takoj juve apo do të doni të vazhdoj unë dhe ju vazhdoni bërtisë këtu se kjo nuk ka kuptim tani. Në protestë zotëri dilet dhe bërtitet të dëgjojmë. Dhe nëse del përpara nuk del ti përtasësh godinës, del që të dëgjoj kush është brenda godinës. Unë dëgjova dhe dola. Dakor, kam mundësi të flas unë tani? Po. Po do të them edhe tjetër. Vendimi i qeverisë është që në godinën ekzistuese, në një pjesë saj, ku është ndërkohë gjeologjiku, magistratura, e ku diun çka tjetër, asnjë gjë tjetër, do të vendoset gjykata e lartë e Republikës së Shqipërisë. Tani, dëgjoj më. Nga të kemi ty? Këtu nga Tirana, Himariota. Himariota nga Tirana. Po, mirë pra. Me rrënjë nga Himara. E kuptohet tani pse je patur shumë. Tani, që nuk duron domethënë, s'ka duroj. Tani, unë kam thirrur rektorin dhe dekanin që ditën e parë. Dhe i kam thënë të komunikojnë me ju dhe t'ju shpjegojnë këtë gjë. Që vendimi i qeverisë është fillimi i një procesi bashkëpunimi midis Ministrisë Arsimit në emër qeverisë shqiptare, fakultetit dhe rektoratit në emër të universitetit dhe gjykatës lartë në emër të vetvetes për të bërë një projekt të ri që do të thotë në godinën ekzistuese, në territorin ekzistues ka gjithë mundësitë që të akomodohet edhe fakulteti. Dhe akomodimi i fakultetit, pasi rektori dhe dekani e shtruan një dhe gjë që dinim dhe ne, se kishim parë për para, që është një pjesë e godinës që është tërsisht e pamjaftueshme në rast se gjithë fakulteti spostohet aty dhe tjere tjere, do të bëhet mbi bazën e një projekti të ri. Që do të thotë që askush nuk ju ka thënë hikni ju tani shkoni ku doni, dhe as do ju thotë hikni shkoni ku doni, pa pasur për para, projektin dhe mjediset e garantuara që mësimit vazhdoj normalisht. Duhet, do më dhe kjo është më betë kërë. Zoti Kryeministri, më lejo. Sa shkat? Ja. Institucion është i morë, ju lutem. Zoti Kryeministri, tani, quna, futa kokën më me. Unë besoj që Maqa, gotë, maqa dhe mikrofonin e para. Gjykata e lartë do të vendoset bashkë me magistraturën aty. Magistratura ka ardhur atje. Ndërkohë. Magistratura është tepër atje. Ndërkohë. Po ju përsëris që ndërkohë gjithçka do të bëhet bazuar në një projekt, jo bazuar në letra. Dhe dhe juve as nuk ju ka thënë njeri
Dhe kur bëri të gjithë nxënësat mirë, pastaj kjo është pjesa që është e strat në vete. Tani, edhe njerë, juve nuk ka thënë njeri dhe nuk do të thotë njeri. Po, magistratura është tepër atje. Dakor. O, Quna, Quna, a e kuptoni që, kjo që bëni, është sikur po i gëzoheni që s'keni vajtë mësim apo jo? Tani, do flasim për këtë punë. Okej, kjo është çfarë kisha unë për të thënë, që për sa kohë juve nuk ju ka ardhur asnjë urdhër për t'u larguar nga godina, ju s'keni asnjë drejt bëni asnjë lloj proteste. Dhe jo, VKM-ja s'ka ardhur ty fare. VKM-ja vendimi i vendimeve të qeverisë nuk anullohen, zbatohen, sa për dini. Edhe një herë po ju them. O djalë, do të dëgjosh apo jo? O keni ardhur të dëgjoni mua, unë kam dëgjuar juve. Do të dëgjoni. Edhe një herë po ju them. Edhe një herë po them. Nuk do të detyroj qeveria asnjë largim nga mjediset pa pasur. Po ku të vetë këtë gocën? Dhe mjediset ashtu siç i takojnë universitetit në pohat vend, por jo në pohat hapësirë. Ja ka një fjalë shkjo. Jo, pa shmendin. Që do shikohet, nuk është diçka që do vetëm do tregohet. Dakor? Kaq.